Mirë do të ndalemi më gjerësisht pasi pritet tashmë të nisë dhe ndoshta mund të ketë nisur mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pasi është mjaft e rëndësishme kjo mbledhje sot është hedhja e shortit për anëtarin e katërt të grupit numërues. Për të marrë më shumë detaje kemi nga newsroom-i ynë po shoh kolegen pra Daniela Maloku. Përshëndetje Daniela, çfarë pritet në fakt sot në këtë mbledhje të rëndësishme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe si ndahen, le të themi numëruesit nëpërmjet partive për zgjedhjet lokale të 14 maj? Pas pak minuta, shpritet që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të hedhë dhe shortin se si do të ndahet në qendrat e numrimit të votave, antari i katërt dhe pra i grupjeve të numrimeve të votave mes partisë së Lirisë dhe PDU-s së Shpëtimi Idrisit, të cilat ditën e djeshme në fakt morën edhe dritën një çile nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për qënë këto dy subjekte politike që do të përcaktojnë dhe do të propozojnë antarin e katërt të grupeve të numërimit të votave. Në fakt, ky vendim i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve u paraprin nga një debat i ashpër mes palëve politike të cilat ishin në luftë me njëra tjetrën. Ok, vetëm një moment, Daniela, për shkak të një problemi me audion që regjia është duke e rregulluar vetëm pak sekonda për të mësuar informacionet që ju po transmetoni në cilësinë e audios më të lartë pasi mbledhjes sot më është mjaft e rëndësishme siç ju raportuat për sa i përket edhe numëruesve të cilët shorti pra do të zgjedhë antarin e katërt të grupit numërues dy përkasin siç u shprehet ju Partisë Socialiste. Po Daniela. Atëherë edhe njëherë sikur se po theksoja, antari 4 do të ndahet me short mes Partisë së Lirisë dhe PDU-s së Shpëtimi Idrisit. Në fakt, kjo vendimarrje e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve u paraprin një ditë më parë nga debatet e ashpra mes përfaqësuesve të dy partive, sepse të dyja partitë, po themi, po ashtu sikur se kemi parë shpeshherë në mbledhjet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, përfaqësuesit politik zgjedhin që ta interpretojnë ligjin sipas interesave të tyre politike. Nisur nga, po themi, ky fakt ditën e djeshme, përfaqësuesi i Partisë së Lirisë kërkoi dhe i propozoi Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që të jetë vetëm Partia e Lirisë ajo që të propozoi antarin e katërt të grupeve të numërimit të votave dhe jo të ndahet me PDU-n pasi sipas saj PDU-ja është shprehur në Parlamentin e Shqipërisë gjithë një pro vendimeve të qeverisë, ka votuar pro saj dhe për këtë arsye duhet të shihet si pjesë e shumicës socialiste duke i kërkuar në një farë mënyre që timohet e drejta për qënë pjesë e grupeve të numërimit të votave. Në këtë arsyetim, po themi duket se ka ndërhyrë edhe përfaqësuesi i PDU-s i cili është shprehur se qëndrimet e kësaj force politike kanë qenë opozitare dhe në parlament kanë mbajtur një rol opozitare, për këtë arsye duhet jenë pjesë e, po themi, gjithë procedurës dhe formulës se si shpërndahen edhe të drejtat për të propozuar në grupet e numërimit të votave antarët e tyre. Nisur edhe nga gjithë arsyetimi i një ditë më parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi pra që antari 4 të ndahet mes PL-s dhe PDU-s. Por, po themi, ky nuk është vetëm një veprim procedural në situatën e sotme politike në Ertil. Pasi grupet e numrimeve të votave do të ndahen dy antarë do të ketë Partia Socialiste si pas ligjit dhe si pas formulës së propozuar për shpërndarjen, po themi, e antarëve të grupeve të numërimit të votave. Një antar do të ketë Partia Demokratike si partia opozitare me numrin më të madh të mandateve në parlament, ndërsa ish LSI-a, pra do të ketë vetëm në gjysmën e grupeve të numërimit të votave do të ketë antarët e saj. Çka do të thotë që edhe koalicioni Bashk Fitojmë i Zotit Berisha dhe i Zotit Meta do të përfaqësohet vetëm në gjysmën e qendrave të numërimit të votave me komisioner të vetin, pra me antar të vetin të grupeve të numërimit të votave, duke u shprehur në një farë mënyrë apo duke patur edhe atë frikën e mos garancisë
përgjat procesit të numërimit të votave, çka mund sillte edhe një lloj justifikimi tek ta të fundit për të kundërshtuar më pas edhe gjithë procesin e numërimit të votave, pasi duhet theksuar se palët politike ende nuk kanë besimin dhe pjekurin për të besuar në procesin e numërimit të votave, e do të mbetet në fakt për të parë nëse do shërbej si një alibi që ky grupim të le themi kundërshtoi edhe gjithë procesin e numërimit të votave në 14 maj, atëherë kur edhe qytetarët do t'i drejtohen kutive të votimit për të zgjedhur kryebashkiakët e rinj. Kjo është një nga pikat pra që do të jetë në fokus të mbledhjes së ditës së sotme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pra hedhja me short se në cila qendra votimi do të ketë antarët e saj Partia e Lirisë dhe në cila do të ketë PDU-ja. Por ditën e sotme do shqyrtohet edhe një tjetër pikë interesante që është shqyrtimi i denoncimeve që vijnë për materialet propagandistike të shpërndara nga partitë politike, veçanërisht Partia Socialiste, pra pikërisht për billboarde që kemi parë në rrugë për reklamat politike, po themi kështu të Partisë Socialiste, që një ditë më parë në fakt nga ana e opozitës, përfaqësuesve të opozitës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë po themi shprehur apo janë parë si materiale jo vetëm denigruese dhe fyese për kundërshtarët politik, por edhe si materiale që është përdorur gjuhë seksiste. Ditën e sotme do shqyrtohet edhe kjo pikë, teksa po ashtu do shqyrtohen edhe disa denoncime të tjera që kanë bërritur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve sa i takon respektimit të partive politike për veprimtarit e ndaluara. Billboardi që ka bërë Partia Socialiste pra mbrapa dhe përpara, aty ku është foto e Ramës dhe foto e Metës dhe Berishës, apo gjua që përdor, apo mund të ketë përdorur kreu i Partisë Socialiste gjatë këtyre ditëve në fushat? Në fakt ka të bëjë me dy denoncime që vijnë për materialet propagandistike, pra për atë që shprehin përmes figurës Partia Socialiste, të paktën, duke qenë se vetëm Partia Socialiste kemi parë deri në këto momente që të reklamoj, po themi reklamat politike, janë vetëm këto dy denoncime që kanë ardhur për materialet propagandistike. Pastaj do të jetë në vullnetin, po themi, të palëve politike nëse do të shprehin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ankimet e tyre edhe për gjuhën e kryeministrit, që në fakt në deklaratet e tyre palët kundërshtare, pra ato të opozitës, nuk e kanë fshehur indignatën lidhur edhe me gjuhën e kryeministrit. Danila, edhe një pyetje fundi për të kthyer pak tek hedhja e shortit. Sigurisht PDU si takon se është parti parlamentare, por në këtë rast duhet të theksojmë se PDU-ja, edhe pse ka dalë me kandidat, le të themi veç, edhe me këshill, nuk është në koalicion, ne kemi parë që kjo forcë politike në kuvend ka votuar disa nisma apo ligje të qeverisë. Dhe zyrtarisht nuk është e qartë ku është me majorancën apo është në opozitë. Po, ky është edhe debati në Artil që është bërë edhe në Komisionin e Zgjedhjeve, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nga palët politike. Pra ky ka qenë edhe argumenti kryesor apo pretendimi kryesor që ka shprehur edhe përfaqësuesi i Partisë së Lirisë në KQZ, zoti Altin Kazia, i cili është shprehur se PDU-s nuk i takon që të ketë një, po themi, antar të vetin në vendin e opozitës, pra kur mund ta kishte vetëm Partia e Lirisë të drejtën për të propozuar antarin e katërt, pasi është shprehur në, po themi, në mbështetje të qeverisë dhe vendet e PDU-s në qendrat e numërimit të votave duhet jenë ato që janë dhënë, po themi, edhe Partisë Socialiste. Pra, duhet përfaqësohet nga antarët e Partisë Socialiste, duke qenë se është shprehur me vot në mbështetje të Partisë Socialiste. Por në fakt përfaqësuesi i PDU në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ka hedhur poshtë këto pretendime duke theksuar se janë votuar pro vetëm ligjet që janë parë në interes të qytetarëve dhe nuk është rreshtuar krah qëndrimeve politike të Partisë Socialiste apo shumicës në parlament. Pra ajo që i mbetet e themi koalicionit Bashkë Fitojmë është që mendjen apo syti ketë tek numri i vëzhguesve në këto zgjedhje.
E drejt, në fakt, pas, po themi, hedhjes shorti ditën sot me ku do të përcaktohet edhe se në cilat qendra të numrimit të votave do të ketë antar, pra thuese në gjysmën e vendit, pasi do të ndahen me short me PD-jun, do t'i ketë syt tek vëzhguesit që do të ketë në secilën prej qendrave të votimit apo qendrave të numrimit të votave, për të siguruar, po themi, dhe për të garantuar një proces të drejt nga palët e tjera kundërshtare në zgjedhjet e 14 majit. Mirë, faleminderit Danira Maloku për gjitha këto informacione që na përcollën.